Prokuroria e Durrësit dërgon për gjykim tre biznesmenët Gëzim Sallaku, vëllain e tij Sajmir Sallaku dhe Rabi Kurti. Ata akuzohen për pastrim parash dhe se kanë përfituar nga aktiviteti kriminal 1.5 milion euro. Hetimi pasuror për biznesmenin shqiptar që jeton në Itali Gëzim Sallakun ka nisur disa vite më parë në vendin tonë. Ai është dënuar në Itali nga viti 1999 deri në 2008 për vepra të ndryshme penale. Ai cilësohej si trafikant i makinave luksoze nga Italia në Europën lindore. Autoritetet italiane dëbuan atë nga vendi pas një dekreti dëbimi të lëshuar nga selia e policisë në Brescia. Policia e Brescias në dekretin e saj e konsideronte biznesmenin shqiptar si person të padëshiruar dhe të rrezikshëm. Në vitin 2018, hetimet për Gëzim Sallakun, vëllain e tij Sajmirin dhe mikun e tyre Rabi Kurti nisën pas disa transfertave të dyshimta bankare të kryera nga tre biznesmenët. Në qershor të vitit 2021 u sekuestruan 11 pasurinë e emër të tyre që kapin vlerën e 3 milion eurove si aksione të shoqërisë GSSHPK me aktivitet import-eksport, tregti autovetura, kamion, 13 automjete të kësaj kompanie si dhe apartamente e ndërtesa.